Kryeministri i Spanjës Pedro Sanchez u ka kërkuar anëtarëve të Bashkimit Evropian që të përgjigjen kërkesave të Madridit e Irlandës dhe të pezullojnë marrëveshjen e tregtisë së lirë të bllokut me Izraelin për shkak të veprimeve të tij në Gaza e Liban. Për muaj me radhë tashmë Spanja dhe Irlanda kanë qenë në bisedime me vendet e tjera të bllokut për rishikimin e marrëveshjes së asociimit BE-Izrael, me arsyetimin se shteti hebre mund të shkel klauzolën e të drejtave të njeriut të marrëveshjes. Ministri i jashtëm irlandez Michael Martin e ka akuzuar Tel Avivin se po përpiqet të ndalojë botën që të shohë se çfarë po bëjnë realisht trupat e tij në Liban dhe Gaza. I pyetur se pse Izraeli po kërkon që paqëruesit e OKB-s të largohen nga bazat e tyre në kufirin e tij me Libanin, Martin tha se në thelb kjo synon që të mbyllen syt dhe veshët e botës nga Libani i Jugut dhe ai në këtë mënyrë t'i jap vetes dorë të lirë në rajon. Kryeministri spanjoll Sanchez e dënoi këtë kërkesë të Benjamin Netanyahut, e tha se paqëruesit nuk kanë për të lëvizur nga jugu i Libanit. Nuk do të ketë tërheqje të UNIFIL-it nga Libani, sepse ne kemi angazhimin ton ndaj ligjmërisë ndërkombëtare mbi parimet të rezolutës 1701 dhe sot pasi kemi parë se çfarë po ndodh në terren, ajo merr më shumë kuptim se kur. Forcat e UNIFIL janë sulmuar në mënyrë të përsëritur nga Izraeli gjatë javës së fundit, kujtoi Sanchez. Netanyahu i ka bërë thirrje shefit të Kombeve të Bashkuara, Antonio Guterres, të dielën që t'i largoj paqëruesit e angazhuar në jug të Libanit, me pretendimin se Hezbollahu po i shfrytëzon si mburoja njerëzore.